Përfundimisht me ditën e sotme deri në ora 14, gjysejt 520 qytetarë të Republikës së Maqedonisë, të cilët janë në punë ose qëndrim të përkohshëm në vendet e huaja, kanë shfrytzuar mundësinë për paraqitje përmes aplikacionit elektronik në e-faqen e Komisionit Shtetëror Zgjedhor për votim për zgjedhjet të ardhshme të parakohshme. Si shkumtoi Komisioni Shtetëror Zgjedhor, gjithsej 217 paraqitje janë pranuar, 19 janë refuzuar, ndërsa 304 paraqitje janë në fazë të përpunimit. Komisioni Shtetëror Zgjedhor u bën thirrje të gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë, të cilët janë në punë ose qëndrim të përkohshëm jashtë vendit, të paraqiten për votim për zgjedhjet e ardhshme. Paraqitja mund të kryhet përmes aplikacionit elektronik të vendosur në e-faqen e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, diaspora.sec.mk. Paraqitja në përfaqësitë të diplomatike konsulare, respektivisht në zyrat konsulare, do të zgjasë deri më 11 nëntor të vitit 2016.